Kjo është rruga që lidh disa fshatra të komunës së Pejes, fshatrat Qyshk, Katuni e Bllagaje. Banorët e kësaj ane thonë se me vite të tëra përballen me vështirësi për shkak të rrugës e cila shumë herë bëhet e pakalueshme me vetura të rëndomta. Këta qytetarë thonë se patën kërkesa të pareshtura për asfaltimin e kësaj rruge, shumë të rëndësishme, gjatësia së cilës është rreth 2 kilometër. Kjo rrugë o ka përgën, jo tash po që 5-6 mi po ati qëfar rrugë është atje veç me pas anije me hi, se s'mund përkohë më së qizme. Jo e lidh Qyshk, Katuni edhe Bllagaje. Kjerat vështirë me kalu, se ka kamionat mëdhaj, edhe është në patutë me punat mije se mu myta, di qëfar bëgjilajnë aty. Sa kemi folë, sa kemi bisetu, kur gjatë fjallë të kota janë. Ku do që të shkojsh, në pafqja se rrugë une, si thëmë veti njëri. Shumë herë me kërë dhe s'muj me dalë që në dhe jënë kërë me dëmtu në këtë loqen këtë rrugë, se e pa që s'kësejnë kërë që ku me konë gjungla, që ku me konë shtu në kërësha më shku. Që një pak me mira në zvizjohish, në zheletis, në dëktejnë në pod hinë përuj. Shkolla është e Qyshku të ka, edhe krejtë këta banorë këte si janë, si kanë menë se rrugë që të në zonë se të shkojnë print i monë se s'mujnë milion. Dikush me bicikla, dikush qështë mundet. Më nashtru këtë rrugë, lutëm shumë. Në fshatin Qyshk të Pejes, banorët ankohen edhe në furnizim të dobët me energji elektrike, si pasoj e rjetit të vjetruar, por edhe furnizimi me ujë të pishëm, si pas banorëve, nuk është i kënaqshëm. Që 50 vite veç, e ma tepër, rryma shumë e dobët të në. Pse saj për këtë shtyllave, do më unë janë shumë dobëta, janë durbagrejnit tjeshta, s'janë dru që disa vite. Saj për këtë do më unë sejlin i shumë shtylla janë të bagrejnit, do më unë shtyllat vjetra, janë në përfusha. Telet janë do më unë në përmeza katastrofë që të ka. Telet vese s'po teshën në reti. Si teshën, du në prit ka një javë për rrymë, s'kem. Nga pun, nga nedhë, thire kesin, thire ato. Vinë, kur t'ju vjen menja vetë. Po e ke mujtësjesin, po pe dëmon, po vinë defekti, pe prishin, pe shkatrojnë, po prishin dëmon edhe uj kem shumë pak, gjatë verës kem shumë uj pak. Pse saj për këtë linje është të dobë, se cevat i kanë qitë dhe dobëta, edhe pe këtë që përdojnë shumica edhe këtë. Neve nga pengon kjo grupë, që 2 vjetë e kanë hapën këtë grupë, edhe po gjujnë bëtërina, është ujtë i fellë, për mi 5 metra është fëllësia që aty, thmija vinë lujnë që aty, ka me metë, na janë shumë shpejt nëse së mshelet kjo grupë. Kom lypë për i komuni, ata po këqyrim, kur gjë s'kanë vetë vru, kur gjë, se 2 vjetë është të hapë në kjo grupë qështu. Na jemi në halë me ta, vinë kallin, tulifan bëtërina, era, piqët ujtë me kërë, vinë në halën dhe i gjujnë, pëja sa jone, pikë sa jone. Na e pagujmë, gjithë njone e pagujmë, bëtërina si pagujmë. Banorët e Qyshkut edhe ata të Katuni të ri kërkuan nga kuvendi komunal i Pejes që sa më parë të ndërmarrë masa në rregullimin e këtyre rrugëve. Tani pra kemi në studio drejtorin e shërbimeve publike të komunës së Pejes, Limaj, me cilin do të flasim rreth problemeve me infrastrukturë në fshatrat e Pejes, Katuni, Qyshk dhe Bllagaje. Drejtor, mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, mirë se gjitha. Rruga e bllokuar si zakonisht, kur ka vonesa tilla e dim që dhe një problem i tillë po është i... Rruga e bllokuar jo për fajin e Pejes, por për fajin e Prishtinës, sepse rruga e bllokuar është në Prishtinë. Komunën e Prishtinës. Atëherë nisuni më herët. Mirë, të dalim pra te problemet që i kanë banorët e këtyre fshatrave, pra problemi me rrugë e cila është rreth 2 kilometër dhe vërtet ishte një gjendje jo e mirë, rruga e pakalueshme pothuajse në këmbë dhe me vetura të vogla, vetëm me automjete më të mëdha. Në fakt, siç na treguan edhe banorët dhe dim të thotë edhe ne se ky problem nuk është tash për tash që po ndodh. Kjo rrugë në këtë gjendje është që shumë vjet ka pas ankesa në pushtete të ndryshme, por s'është ndërmarrë diçka. E dini pse? Në të kaluarën është punu, atë sa është punu, janë bërë punë të mira në pjesët apo në fshatrat ku është punu, ndërsa për si vjetë është fut në listën e prioriteteve edhe ky fshat, fshati Qyshk, fshati Katuni dhe disa fshatra tjera përreth tyre, Llabjan dhe fshatrat e tjera, Treboveq, Nabërgjan
dhe fshatrat tjera. Domethënë, kemi futur në listën e prioritare të buxhetit që kemi të ndarë në bashkëfinancim me qeverinë. Konkretisht me Ministrinë e Infrastrukturës. Do t'ju ndihmojnë të Domethënë, ne kemi ndarë pjesën e participimit, ndërsa pjesa tjetër, që është pjesa dominante e buxhetit, është nga Ministria e Infrastrukturës. Domethënë, projektet vetëm sa janë shpall javën e kaluar, në disa para 2 javësh, ndërsa ekzekutimi total i tyre pritet të përfundojë në vitin e ardhshëm, domethënë në vitin 2017. Domethënë janë projekte 2 vjeçare. Do thotë në 2017 do të filloj rregullimi i rrugës. Jo, rregullimi i rrugës do të fillojë në vitin 2016, domethënë si vjet, ndërsa përfundimi i tyre pritet vitin e ardhshëm. Domethënë nuk bëhet fjalë vetëm për fshatin Qyshk, Katuni, rruga e Lloçit, siç e quajnë ata, pastaj në Trboveq, në Nabërgjan, në Llabjan, Nakull. Aq më mirë do të përfshijë do të thotë pjesë më të madhe. Gjithë atë lokalitet që ka mbetë ndoshta pa ndërhyrjen e dorës së shtetit. Po, në fakt banorët kishin ankesa të shumta dhe për atë në një farë mënyrë edhe kishin të drejtë sepse ishte një rrugë e gjatë dhe shumë e mundimshme. Në fakt kemi edhe pamjet ato të cilat po na shoqërojnë edhe gjatë kësaj bisede që po e bëjmë, ku shihet do të thotë se vërtet shumë e vështirë të kalohet nëpër këtë rrugë dhe nuk është intervenuar për një kohë të gjatë. Ndërsa në anën tjetër nuk po duam që ta themi atë se është bërë me ndonjë qëllim caktuar apo diçka ngjashëm, por po shohim që po ka dhe rrugica në shumë vende të cilat po asfaltohen. Ndërsa një rrugë e cila lidh kaq shumë fshatra dhe ka një rëndësi kaq të madhe ka mbetë në gjendje kaq të keqe. Po është e vërtetë që ka mbetur jashtë ndërhyrjes së shtetit në rregullimin e infrastrukturës, por tani ka ardhur koha pa dashta sulmoj dikën apo politikisht apo ndonjë formë tjetër, ka ardhur koha që do të rregullohen, por ato pjesë kanë pas probleme edhe me infrastrukturën nëntokësore, me ujësjellës, me kanalizim, sidomos me kanalizim. Problem cilin e kishin zgjidh tani. Një pjesë është zgjidh, ndërsa pjesa tjetër pritet të përfundojë si vjet. Po ashtu është edhe fshati Zahaç që është në afërsi të Qyshkut, edhe ai do të ndërtohet sistemi i kanalizimit, pastaj do të asfaltohet edhe ai pjesë. Domethënë, fillimisht është infrastruktura nëntokësore, pastaj asfaltimi. Po, në fakt komuna e Pejes vazhdimisht po e ndjek këtë trend se mund të themi, që është shumë e rëndësishme, do të thotë njerë po rregullohet sistemi i kanalizimit dhe më pas asfaltimi, gjë që s'po e hasim në të gjitha vendet. Po, unë e kam caktuar si prioritet të drejtorisë sime që në momentin që asfaltohen rrugët mos të ketë nevojë të dëmtohen të prejen, siç na ka ndodhur në shumë raste tjera kur është asfaltuar pa u rregulluar infrastruktura nëntokësore. Fillimisht duhet të rregullohet kanalizimi, pastaj asfalti. Kështu në komunikim me banorët e Zahaçit dhe të Qyshkut, në mënyrë të njëjtë ju kam shpjeguar se fillimisht kanalizimi, pastaj asfalti. Besoj që këtë vit edhe vitin e ardhshëm këto fshatra, ky lokalitet do të përfundoj sa i takon infrastrukturës, ndërsa i mbetet që të kërkojnë apo të bashkëpunojnë për projekte tjera. Po, në fakt, kur do të fillojnë punimet, e keni... Përësisht të kishte humbë pak besimi tek qytetarët, se do të fillohet të punohet aty. Ka humbë besimi, ndoshta më të drejtë, por besoj që ai besim do të rikthehet tani, për shkak se ndoshta 2 javë, 3 javë do të hapen ofertat e operatorëve ekonomik të cilët konkurrojnë për ta fituar të nderin për punën që do t'i kryejnë. Edhe besoj për 3 javë nga tash duhet të fillojnë punimet. Ndërsa përfundimi i tyre është në vitin 2017. Po, kishte edhe një problem aty, do të thotë edhe me furnizimi jo të mirë me ujë të pishëm, e në anën tjetër edhe furnizimi i dobët me energji elektrike si pasojë e shtyllave të vjetruara, të cilat ishin shtylla jo të rëndëmta, por nga drunj të ndryshëm që janë aty. E dim se është kompetencë e Kecit, por... është kompetencë e Kecit, por unë i kam njoftuar shumë banorë edhe për punët që po i bën Keci në ndërtimin e infrastrukturës, në vendosjen e rrjetit të ri, vendosjen e shtyllave të reja në komunën e Pejes, në disa fshatra në Rrugov, në zonat kufitare, ka bërë disa punë të mira Keci, ka vendosur shtylla të reja, ka vendosur trafostacione të reja dhe në radhën e projektit do të jetë edhe fshati Qyshk, besoj. Nuk do të shkon shumë larg për shkak se ata kanë një agjendë të punëve të tyre, ndërsa na
ndoshta do të jetë më mirë të fokusohemi në pjesën që ne jemi kompetent dhe ne mund t'i sigurojmë që ato do të realizohen. Po, por e shfrytëzojmë prezencën e juaj me qenë se keni ardhur nga komuna e Pesë dhe na flisni shkurt për ponte dhe për projektet e tjera të cilat do të realizohen këtë vit në përmirësimin e infrastrukturës në komunën e Pesë. Ju thash edhe në fillim se si vjet na e kemi një buxhet të ndarë për participim me ministri dhe donator. Me Ministrinë e Infrastrukturës, që është Ministria e linjes sa i përket investimeve kapitale, konkretisht në infrastrukturën rrugore, ne kemi ndarë një buxhet, ndoshta është modest sa i takon këtij bashkëpunimi, por pjesën kryesore të mjeteve e ndan Ministria e Infrastrukturës. Ata i kanë dhënë disa zotime, konkretisht ministri, që do ta përkrah komunën e Pesë në vazhdimsi. Ta shohim do të mbajnë edhe premtimet e tij. Ne kemi bërë pjesën tonë, obligimin tonë e kemi kryer se i takon këtij bashkëpunimi, ndërsa presim që ministria ta ndajë atë fondin e premtuar dhe ta çojë në komunën e Pesë dhe të implementohen projektet. Ndërsa sa i përket projektet e komunës së Pesë, po ashtu janë projekte 100% që financohen nga komuna, konkretisht nga Drejtoria për Punë Komunale dhe Shërbime Publike, të cilën unë e drejtoj. Bëhet fjalë për projekte që do të rregullohet infrastruktura në qytet, do të rregullohet infrastruktura në lagjen shtatori, në lagjen Kristal, në lagjen Dardania dhe në pjesë të tjera të qytetit ku ka mbetur ndonjë rrugicë pa u kubzuar apo asfaltuar. Po ashtu kemi edhe projekte të mëdha, që mund t'i quajmë të mëdha, për shkak se kanë kosto të mëdha dhe janë zhvillimore për komunën e Pejes. Domethënë, dy prej tyre janë projekte që kanë ngecur nga viti 2014, këto ndoshta më mirë mund ta di Ministria e Infrastrukturës, Qeveria e Kosovës. Bëhet fjalë për 2 llote të autostradës që fillon nga tranziti deri në fshatin Zahaç, domethënë kur pritet diku 7.6 kilometra autostradë, ndërsa pjesa tjetër nga tranziti deri në hyrjet e qytetit, po ashtu projekti i vitit 2014 me kërkesën tonë është ridizajnu ky projekt dhe presim që tani të fillojë. Ka filluar rregullimi, vendosja e gypave nëntoksore dhe pjesës së infrastrukturës nëntoksore dhe pritet që të fillojë edhe puna e ndërtimit të rrugës. Po ashtu projekti i tretë që është shumë i rëndësishëm dhe zhvillimor për qytetin e Pesë është rregullimi i bulevardit të Gjelbërt, që fillon nga rreth-rrotullimi që do të ndërtohet te rampa siç njihet në Pejë, ka stacioni i trenit, rregullimi i stacionit të autobusëve dhe vazhdimi deri te rrethi USB-s. Është një projekt shumë i mirë për komunën e Pesë, quhet bulevardi i Gjelbërt sepse do të ketë mbjelljen e diku 120 trupave apo druve dekorativ, vendosje e infrastrukturës mobile, ulseve dhe pjesëve tjera që po ashtu do të jenë edhe dekorative edhe të përshtatshme për ulje, për lëvizje, kënd për bicikleta dhe pjesë të tjera. Projekte të mëdha po ashtu ka edhe në zonën e Rrugovës, janë dikon 3 projekte të reja që pritet të fillojnë si vjet, me vlerë dikon me nga 100.000 euro, ndërsa pritet 2 vite të ardhshme nga 250.000 euro. Bëhet fjalë për disa rrugë që lidhen me njëra tjetrën dhe e lidhin fshatrat e Rrugovës me rrugën kryesore që është Qyshk. Po ashtu një projekt tjetër i rëndësishëm malor është rruga Novosjell-Lip, që do të fillojë si vjet dhe besoj që do të ketë ndikim në zhvillimin e turizmit dhe zhvillimin e blegtorisë dhe në përgjithësi zhvillimin e turizmit malor. Suksese në punë. Faleminderit për prezencën e juaj. Dhe besoj që tani edhe banorët e fshatrave për cilët edhe e filluam këtë bisedë, Katuni, Qyshk, Bllagaje, Zahaç e tutje, do të jenë më të qetë sepse fillimi i rrugës për ta veç po ofrohet që të bëhet realizohet.